Financimi kriminal, blerje e votës dhe friksimi i shqiptarve nga ana e BDI-s ka marrë për masa shqetësuese sipas PDSH-s, e cila akuzoi shefin e kabinetit të kryetarit të BDI-s Artan Grubin se me qëllim mbulimin e argjimeve për nevojat partijake të fushatës elektorale të BDI-s u ka urdhëruar kryetarve të komunave që të ndajnë para nga buxheti i tyre. Kandidati për deputeti i PDSH-s Muhamet Thaçi tha se këto informacione i kanë marrë nga një email i nisur nga adresa e Artan Grubit. Në bashkangjitje po të nis dy faktura dhe të lës nëse ka mundësi komuna. Secila komunë na kanë ndihmuar me shumë të njëjtë duke siguruar flamuj, televizorët të mëdhenj për preskonferenca, foltore, mikrofona, miksete. Tash kam mbetur pa prek vetëm komuna e Studenishanit dhe Brevenicës. Të fala Artan Grubi. Ky dokument fakton një situatë skandaloze dhe shqetësuese për shqiptarët. Ky dokument tregon se deri në çfarë shkallë ka mbri korrupsioni dhe krimi i organizuar në radhat e BDI-s. Ndërkohë nga BDI-a thonë se akuzat e PDSH-s janë të pabaza. Të gjitha mjetet e ndara për manifestime në favor të shqiptarve janë bërë në mënyrë transparente dhe kjo akuze PDSH-s nuk ka të bëjë me BDI-n. Si edhe deri më tani Partia Demokratike Shqiptare opozitare vazhdon të shpif. Kjo nuk ka lidhje me Bashkimin Demokratik për Integrim dhe fushatën e saj, por me shënimin në një datë të madhe për shqiptarët, siç është Dita e Pavarësisë Kosovës dhe manifestimi Dita e Plisit qatë vitit 2013. Është e vërtetë se institucionet shtetërore të udhëhequra nga shqiptarët kanë mbështetur këtë manifestim dhe këtë e kanë bërë publikisht dhe ato do të vazhdojnë të ndihmojnë manifestime të tilla, të cilat kanë vlerë kombëtare pa marrë parasysh se kush është organizator i manifestimit. Nga partia e Thaçit rikujtuan edhe njëherë opinionin se të gjitha dokumentet e prezantuara nëpër konferenca për shtyp ku akuzojnë funksionarët e BDI-s do dorëzojnë edhe në institucionet përkatëse dhe u cenicojnë procedura për të njëjtat.